Këto ditë ndodhet në Washington komisioneri shtetëror i zgjedhjeve në Shqipëri, zoti Ilirian Selibashi, i cili kryeson një ekip të komisionit qendror të zgjedhjeve në kuadër të programit të ndërkombëtar të vizitorëve udhëheqës të ofruar nga Departamenti Amerikan i Shtetit të përqendruar tek çështjet zgjedhore. Zotin Selibashi kemi kënaqësinë ta kemi të ftuar për një bisedë në studio. Mirë se erdhët. Kënaqësi edhe për mua, faleminderit. Zotin Selibashi, për herë të parë, Shqipëria pritet që të përfshijë në zgjedhjet e vitit arshëm edhe votimin e migrantëve. Si ka ecur deri më tani procesi i përgatitjes së infrastrukturës zgjedhore kur na ndaj pak a shumë rreth 6 ose 7 muaj nga zgjedhjet? Po mund ta them pa frikë që konsideruar kohën që kemi në dispozicion për ta përgatitur këtë proces, do duhet të them që procesi ka ecur mirë. Në momentin që ne flasim, Komisioni Regulator, i cili ka disa kompetenca të ngarkuara nga Kodi Zgjedhor për sa i përket miratimit të akteve rregullatore, ja ka dalë të miratoj 2 prej 4 ose 5 akteve të cilat si komisioner shtetror ja kanë propozuar, do t'ja propozoj këtij organi. Dhe në vijim me siguri në ditët që pasojnë, do të kalojmë për miratim edhe 3 aktet e tjera. Mendoni se klima e asaruar me spalve mund të ndikojë në kohën e dur ka një afat për votimin e këtyre akteve nga Komisioni Regulator, që është data 13 nëntor? E qartë që klima politike relativisht e acaruar në Shqipëri nuk e ndihmon në përgjithësi procesin përgatitor zgjedhor, por deri në momentin që ne flasim nuk duket që kjo klimë e acaruar politike ka impaktuar procesin e miratimit të akteve nga Komisioni Regulator dhe në përgjithësi të aspekteve të tjera regulatore apo përgatitore të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përgjegjësi të deleguara nga Kodi Zgjedhor. Zoti Selibashi, siç edhe ju e keni bërë publike, duket se edhe për një tjetër element atë të numërimit edhe të votimit elektronik ku nuk ka akoma një dakordsi politike. Fillimisht u propozuar që ky proces të shtrihej në 5 qarqe dhe më pas u reduktuar në vetëm 2 qarqe. Por demokratët duket se janë kundër. Si do të veprohet dhe mendoni ju se po rrezikohet një proces i tillë? Natyrisht që zhvillimi i këtij procesi, pra i kësaj mënyre të votimit, e ka në themel të vetë kërkesën për një konsensus sa më të gjerë faktorit politik. Dhe për sa kohë Partia Kryesore e Opozitës, Partia Demokratike, nuk ka dhënë një mbështetje, kam frikë se ne si institucion përgjegjës për përgatitjen e procesit zgjedhor nuk mund të ecim përpara. Gjithsesi, do duhet ta them dhe ta bëj publike që do të vazhdojmë të punojmë me përfaqësues të Partisë Demokratike, po dhe ndonjë parti tjetër e cila ka një lloj skepticizmi për votimin elektronik, që të mundësohet. Do të ishte mirë dhe për atë çfarë përfaqëson nga pikpamja politike dhe elektorale qarku i Tiranës, por edhe për faktin që shumica dërmuese e faktorit politik në Shqipëri e mbështet zhvillimin e votimit elektronik në Tiranë, mundet të konsiderojmë opsionin e zhvillimit të votimit elektronik në qarkun e Tiranës, por gjithsesi ngelet kusht që të ketë një dakordsi nga gjithë spektri opozitar në lidhje me këtë proces, edhe pse konsideratat e qoftë Partisë Demokratike apo dikujt tjetër në lidhje me votimin elektronik nuk lidhen me sistemin në vetvete, se sa me qasjen e personelit teknik në këtij sistemi. Përsëri mendoj që është e rëndësishme që të adresohet ky shqetësim dhe të shpresojmë që në një moment të dytë të ekzistojë dhe mirëkuptimi dhe konsensusi i të gjithëve për këtë proces. Pra vetëm për në qarkun e Tiranës. Për kohën që kemi në dispozicion, si dhe duke konsideruar që thuajse të gjitha partitë e tjera politike, përfshit ajo e shumicës, qeverisë e Partia Socialiste, po dhe partitë e tjera të opozitës, kanë propozuar dhe fort kanë rekomanduar që votimi elektronik të zhvillohet në Tiranë, konsideruar këtu dhe elementë të tjerë qoftë politik edhe elektoral apo dhe të logistikës, mendoj që parë dhe me kohën që kemi dispozicion, mendoj që do të ishte me dobi që të zhvilloj votimi elektronik në qarkun e Tiranës, por gjithsesi do ta bëjmë këtë diskutim në ditët në vijim.
Zotë Celibashi, një çështje që ka qenë vazhdimisht një pikë dobët për zgjedhjet në Shqipëri është financimi i partive politike. Legjislacioni aktual sa garanton transparencën e partive sipas qysh veçanërisht sa i përket fushatave zgjedhore kur për herë më tepër ka po shfrytëzohen nga kandidatët nga partitë platforma sociale. Ligji, legislacioni shqiptar krahasuar me të shkuarën ka goxha progres dhe ka krijuar kushte për një imponim të ndaj subjekteve zgjedhore për të raportuar edhe për të mbikëqyrur parat që ato marrin për fushatën zgjedhore apo në përgjithësi për aktivitetin politik, por eksperienca tregon që ka vend akoma për të përmirësuar. Do duhet ta pranojmë të gjithë, ka indikator që na e thon këtë që shpenzohen më shumë para se sa deklarohen. Kjo do të thotë që ka nevojë për të përmirësuar kuadrin rregullator, por ndërkohë edhe për mekanizma më eficient të kontrollit e të mbikëqyrjes. Aktualisht sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bën vlerësim të asaj se nga marrin dhe ku i marrin dhe si i shpenzojnë parat partitë dhe kandidatët. Kryesisht bazuar në deklarimin e tyre, por jo gjithmonë të dhënat që ato paraqesin janë të përputhura me realitetin. Po deri ku mund shtrihen këto mekanizma që ju sugjeroni zoti Celibashi? Përfshin aktorë të tjerë, institucione të tjera, shtrëngim të masave ligjore, masave ndëshkuese? Edhe kjo është një aspekt i cili do duhet të rikonsiderohet, pra çështja e masave dhe sanksioneve, por ajo që është më rëndësishme është mekanizmi që ne do duhet të kemi në dispozicion për të që realisht ne të monitorojmë dhe të kontrollojmë dhe të hetojmë dhe të investigojmë mbi këtë çështje. Natyrisht ka aspekte të financimit, kryesisht ato që lidhen me financimet huaja, të cilat problematika të tilla të cilat mund të adresohen nga organet e tjera shtetërore, kryesisht ato të ndjekjes penale, por edhe në aspektin administrativ mendoj që do duhet që mekanizmi i kontrollit dhe monitorimit të jetë më eficiente, mos ngjelet thjesht vetëm në një kuadër formal të këtij monitorimi dhe të këtij investigimi. Pra praktikisht po thoni se keni nevojë për një zgjerim të tagrit ligjor për institucionin që u drejtoni. Pikërisht. Kështu është. Do merrni një iniciativë për këtë? Ne kemi bërë disa keni gjetur mbështetje nga aktorët? Kemi bërë disa propozime, menduam që në kuadër të reformës zgjedhore partitë politike, veçanërisht dy kryesore, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, do t'i adresonin këto rekomandimet tona, por ngelen vetëm në kuadër të adresimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe nuk adresuan asnjë prej çështjeve të tjera të cilat nuk ishin të trajtuara nga vendimet e gjykatës kushtetuese. Do të kishte qenë shumë mirë, edhe pse përsëri do duhet ta them që koha për të implementuar këto rregulla ishte dhe ngelet mjaft e ngushtë, por do të ishte mirë sepse do të përmirësonin akoma edhe më shumë standardin e këtij aspekti. Zotë Celibashi, a garantoni ashtu quajtur i ligj për dekriminalizimin shmangjen e kandidatëve me rekorde kriminale? Thënë më qartë, mund të jetë përbërja e parlamentit të ri të Shqipërisë më e pastër? Mund të thuhet me siguri të plotë që ligji i dekriminalizimit ka dhënë atë kontribut që do duhet të jepte dhe mendoj, të paktën në gjykimin tim dhe kjo është një opinion personal, që përbërja e parlamentit dallon shumë nga ajo sot, nga ajo e të shkuarës dhe me siguri dhe në të ardhmen do të jetë cilësisht ndryshe, cilësisht në kuptim të asaj çfarë ligji për dekriminalizimin përpiqet të rregullojë. Në një pyetje të fundit, reforma zgjedhore ishte e cënguar dhe më së shumti një kompromis politik për të zbatuar, siç e përmendët ju pak më herët, dhe vendimet e gjykatës kushtetuese, cilat janë aktualisht çështjet më imediate të cilat kërkojnë ndërhyrje në ligjin zgjedhor sipas jush? Krahas çështjeve që lidhen me financimin e partive politike dhe fushatave elektorale, ngelet e rëndësishme çështja e administrimit zgjedhor. Nëse çështja e administrimit zgjedhor do të vazhdojë të ngelet domen vetëm i partive politike, unë e kam thënë edhe herë të tjera publikisht që standardi i procesit zgjedhor do të impaktohet jo pozitivisht nga kjo forme administrimi të procesit zgjedhor. Partitë politike kanë shumë të drejta, po marrin pak përgjegjësi. Mendoni se do të ishte një ndërhyrje në ligj që do kishte një frym konsensusi në mes patjetër klimat të tensionuar apo do të shkojë
Ashtu si ka ndodhur tradicionalisht në Shqipëri që ndërhyrje në ligjin zyrtar bëhen minutat e fundit, zotit Celibashi. Koha nuk premton për të bërë ndryshime të kësaj natyre, sepse do duhet që të jetë një konsensus i plot politik. Edhe nga ana tjetër nuk jam për atë që partitë politike të zhvishen tërësisht nga e drejta e tyre për të qenë në administrimin e procesit zgjedhor, por do duhet që ato të kenë kufizime në administrimin e procesit zgjedhor. Koha nuk premton, momentin nuk duket dashje mirë, do duhet ta pranojmë, të jemi sinqert me këtë, por nuk i dihet ndonjëherë. Faleminderit zotë Celibashi për bisedën.